Live tani me kreun e kuvendit të Shqipërisë zotin Gramoz Ruçi, i cili ndodhet në një takim me rektorët e universiteteve, do të diskutohet për bilancin një vjeçar të zbatimit të marrëveshjeve të bashkëpunimit midis kuvendit dhe universiteteve dhe çështjet e arsimit të lartë. Në mëtejshëm të bashkëpunimit ton në kuadrin e një vjetorit të rëshkrimit të marrëveshjeve që kemi bërë bashkërisht një vit më parë. Siç është bërë e njohur për publikun, Kuvendi i Shqipërisë dhe 24 universitetet dhe institucionet kërkimore, nga të cilat 12 publike dhe 12 jo publike, fiks një vit më parë, të atarë në dorë të vitit 2018, në nëshkruar një marrëveshje bashkëpunimi, e cila konsistonte në promovimin e punës kërkimore shkencore dhe të mendimit analitik në funksion të demokracisë parlamentare, në rritjen e njohjes dhe të kapaciteteve të studentëve mbi parlamentarizmin, në përmirësimin e perceptimit publik dhe njohës më të mirë të funksioneve të Kuvendit të Shqipërisë, në mbështetjen e institucioneve arsimore në përmbushjen e funksioneve të tyre në kuadër të zbatimit të legjislacionit në fuqi për arsimin e lartë. Që në fillim dua të shpreh se unë jam i vetëdijshëm se Kuvendi dhe qeveria universiteteve u detyron shumë dhe ende më shumë studentëve, profesorëve të gjitha universiteteve shqiptare. Disa nga këto detyrime, si për shembull rritja e financimeve për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor, sigurisht që nuk janë plotësuar në nivelin e duhur, për shkak edhe të burimeve të kufizuara financiare. Por disa të tjera, si për shembull vonesa në nxjerrjen e akteve në ligjore, në mbështetje të ligjeve të miratuara nga Kuvendi, sigurisht që kërkojnë vëmendje produktivitet të disa ministrive dhe institucioneve. Por, pozitive është qeveria, veçanërisht gjatë këtij viti që lan pas, ka treguar një ndjeshëmëri shumë të lartë për çështjet e arsimit të lartë të universiteteve, të kërkimit shkencor dhe veçanërisht nevojave studentëve. Konstatimi im i parë një vit pas nisjes këtij bashkëpunimi është se kontributi i universiteteve, i akademikëve, i studiuesve në procesin e hartimit të funksionit themelor që ka Kuvendi, që është ai i hartimit ligjeve, është rritur. Ky kontribut ka përmirësuar edhe më tej cilësinë e akteve ligjore të miratuara nga Kuvendi. Po përmend shkurtimisht disa arritje të këtij bashkëpunimi. Universiteti i Tiranës ka dhënë mendime mbi disa projekte ligje me interes të madh publik gjatë muajit shkurt 2019. Komisioni për punët, çështje sociale dhe shëndetësim ka zhvilluar seanca dëgjimore me Universitetin e Mjekësisë dhe grupet e tjera të interesit për projekte ligjin mbi ndryshime të Kodit Penal. Seanca dëgjimore janë organizuar me Universitetin e Mjekësisë dhe Koalicionin për Arsimin në Shqipëri në kuadrin e shqyrtimit për ligjit për rinin. Disa seanca dëgjimore janë zhvilluar në kuadrin e projekt ligjit për Akademinë e Shkencave me përfaqësues të Asamblesë së Akademisë Shkencave, Akademisë së Studimeve Albanologjike, Universitetin e Tiranës, Universitetin Politeknik, Universitetin Bujqësor, ato të sporteve, Universitetet Luiz Gurakuqi, Aleksandër Gjovani, Aleksandër Mujësiu, Qerem Qabbej, Ismail Qemali e tjera. Mjaft nga propozimet e akademikve, rektorve të universiteteve dhe ekspertve, janë marë sigurisht në konsiderat nga komisionet, e mandej edhe nga seancat e kuvendit dhe diskutimi si në parim në tërsi apo nën për nën të këtyre projekteve. Kontributi juaj në përmjet këti bashkëpunimi me komisionet parlamentare, sidomos me komisionin për edukimin dhe mjetet e informimit publik, është rritur në ushtrimin e funksionit tjetër të rëndësishim që ka Kuvendi i Shqipërisë, që është ai kontrollit parlamentar.
Janë organizuar seanca dëgjimore me profesorë të universiteteve dhe institucioneve kërkimore, me rektor, me drejtues të asambleve të fakulteteve, të zgjedhur në këshillin studentëtor e tjera. Një çështje e rëndësishme për cilën është bashkëpunuar ka qenë sensibiliteti i qeverisë dhe institucioneve të tjera shtetërore ndaj kërkesave të protestës studentëve për zgjidhjen e kërkesave të cilës Këshilli i Ministrave nxori dhe vendime të rëndësishme të përmbledhur ato në atë që u quajt Pakti për Universitetin. Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian ka organizuar një turiz bashkëvizitimi me studentët si dhe me pedagogët e Fakultetit të Drejtësisë në Universitetin e Tiranës, ku në fokus ishin reformat në kuadër të pavarësisë sistemit gjyqësor dhe respektimit të drejtave themelore, kontributi i pedagogëve në fakultet i këtij fakulteti në reformën e drejtësisë dhe hartimin e ligjeve, si dhe përfshirje studentëve në rinë e kuvendit për mes programeve të internshipeve. Disa komisione parlamentare kanë organizuar disa vizita pune në për universitete, si në Universitetin Aleksandër Mujësiu, në Universitetin e Sporteve tjera. Në kuadër të marrëveshjeve tonë të përbashkët të bashkëpunimit për periudën 10/2018-7/2019, pranë kuvendit u organizuan praktika mësimore me 90 studentë, ndër të cilët 60 nga universitetet publike, Universiteti i Tiranës, Universiteti Bujqësor, Universiteti Aleksandër Gjuvani dhe 30 studentë nga universitetet jo publike, siç janë ato të Gorasit, të Epokës, të Universitetit Mesatar, të Universitetit Evropian Tiranës, të Kolegjit Universitar dhe Kolegjit Universitar Ujdur. Kuvendi fitoi në bashkëpunim me të gjitha universitetet në kuadër, ftoi në bashkëpunim të gjitha universitetet në kuadrën e 100 vjetorit të parlamentarizmit shqiptar, i cili, siç e dini, do të kampohet në janar të 2020. Dëshiroj të ju informoj se për të kremtuar në 100 vjetorin e parlamentit parë shqiptar, Biroja e Kuvendit ka miratuar një program veprimtarisht për një pjesë të cilave kemi nevojë dhe siç u kemi kërkuar në rrugën socionale kontributin dhe bashkëpunimin tuaj. Një ndër aktivitetet që kemi menduar është dhe akordimi i bursave 100 vjet parlament shqiptar, disa studentëve më të mirë të universiteteve publike dhe ato private. Unë i kam parasysh dhe vlerësoj përpjekjet e universiteteve publike dhe jo publike për të mbështetur studentët me bursa, si për shkak të nevojave, ashtu dhe për arsye të meritës dhe të rezultateve të tyre. Në këtë kontekst, unë do t'ju bëja thirrje dhe besoj se do të kemi mirëkuptimin tuaj që një pjesë të fondeve që ju keni menduar të programoni për këto qëllime të përfshihen edhe në këtë aktivitet të programit të kuvendit në kuadrin e këtij 100 vjetori. Për të hapur këtë takim, këto mendova i parashtroja unë si hapje, tashti fjala është për juve. Faleminderit. Faleminderit zoti kryetar që më keni ftuar. Në fakt është nder për gjithë ne të jemi në këtë sallë. Është vërtet që nga momenti që kemi shkuar marrëveshjen, të paktën në Universitetin e Mjekësisë kemi qenë disa herë të pranishëm për problematika të ndryshme që janë shtruar nga Parlamenti i Shqipërisë. Dhe jemi të kënaqur që një pjesë e atyre sugjerimeve tona, sidomos për sa i përket ndryshimeve në kodin penal, që ishte rritje e dënimit për dhunimin e mjekëve në kryet detyrës dhe disa propozime të tjera, u morën parasysh nga kuvendi dhe sot janë pjesë e legjislacionit shqiptar. Shpresoj që dhe në të ardhmen ky bashkëpunim të mbështetet të vazhdojë. Dhe në qovë se ne do kemi problematika, unë besoj që do t'i kemi t'hapur e dyrë tue për të propozuar
qoft ndryshime që mund na duken të nevojshme në kuadrin ligjor, qoft përse përket fushave përkatëse që mbulojnë një pjesë universiteteve, qoft përse përket në ndryshime që mund të ketë nevojë ose që mund të shifet i arsyeshëm në legislacione të ndryshme, përfshirë dhe ligjin e arsimit të lartë, ose në zbatueshmërinë e atyre akteve në ligjore, pavarësisht se si janë detyrimi i parlamentit, janë detyrimi i qeverisë. Por në qëllë se do kemi në i rrasë që akte në ligjore, mund në duken që kur shkojnë me ligjën e arsimit të lartë, besoj që mund kemi gjithë drejtën dhe presim për shtetin të ujnë në këto rrasë. Shpresojmë që bashkëpunimit të vazhdoj. Në fakt, ne si universitet kemi fituar shumë, së në nësë nga pakti për universitetin, dhe du të falenderoj Ministrinë e Shëndetësisë për gjithë gatishmërinë që ka treguar, e cilë është konvertuar qoftë në hapin e disa shkollave të verës, ku studentët më të mirë tanë kuadrë të një projekti në ndërkombëtar, kanë vizituar dhe kanë marrë pjesë në formimin e tyre të vazhdueshëm në vendet ndryshme dhe në universitetet nga mos prestigjioze të europiane. Qoftë për sa i përket një mbështetje konkrete, e cila ka të bëjë me qendrën, me hedhjen e hapave drejt qendrës, drejt krimit të qendrës simulimit klinik, e cila ka të bëjë me krimin e një infrastrukture të tillë që të lejojë studentët dhe specializantët që përpara se sa të merreshin me pacientët, të merreshin ta mësonin këto duke u shtruar në mulazhe, në kukulla të ndryshme. Dhe besoj se jemi në hapat përfundimtar të realizimit të këtij projekti. Dhe gjithashtu në atë premtim që na është dhënë për të krijuar një infrastrukturë tre brenda QSUT-s, qendrë spitalore universitare, më shumë QSUT, e cila do t'i krijojë hapësira shumë moderne dhe shumë të domosdoshme studentëve rreth parë për hapësimin e tyre të vazhdueshëm. Faleminderit.